Këshyre mirë, mirë me ngjesi, unë se di hili uli, njërin e këshin thirë me punu, ish me jetë njëri me disë banofera, dola e morra, ja lëshova shpi, ka hangër, ka pi, u la, u shpërla, e qita në autobus, ja dhash pare të soj lypi, edhe ditën e mirë kom bo për hak të Zotit. Juve që i bëni këtë sene, ju mashtrusa shqiptare, edhe i bëni njerëzit i lëni në përbanova, i mshini telefonën, Allah ju dënoft, qa më thoni me gjithë sene. S'mujta me po publike se s'dojke vlerë, s'dojke me hi njërë më film, për që edhe dikush i vetë, që ashtu që ka puna pështjellët. Unë e qato, për hak të Zotit kush. Unë për hak të shnisë qaranisë, është shqiptar, dole e bona, se me të së gjalloj njerëzit. I edhe tash këtu po tregoj, e morra i broqe, një kafe, pasha kitë se po. Unë kur të bëj diçka bëj për Allahin ditën e mirë. Edhe hobi shishnis, hobi aranis. Për shkak se unë qyre, për mi bo dikuj mirë, duhet me lon vetën keq e me dalë me bo. Pra vetën keq e kem lon, kom të prej me loja, me këtë jem dalë për hak të Allahit. Së gole, shkruhet ku dikoni plus. Edhe që s'ta din njeri, ta din ai natë. Mos u bo, bo veç për Zot, edhe unë e kom bo për Zot kursin, por. E për ata ju përshëndetet tonë me këtë video, mos e paragjykoni, mos bëni hili huli, unë jem që ky, unë jem rasi baba, jam kur të puna për i medi, çka çka s'bëj për shqiptarët tem, për vëllon tem. Ja dho shpirtin, des për to. O shqiptar, edhe kjo është e vërtetë. Kalofshit mirë dhe ju përshëndeti nga zemra. Tuk.